ka bastard që e presim shtetin besi me Gonigali, s'ka qenë Kim Philby i famshëm që që shiste banda të këne. Që se hakan parat Amerikan? Janë i tuf senator në jetim. Me qënë se ma përmëndët, përfitoj nga rasti, Kryeministri Ilir Rama, duhet thirret në SPAK për dosjen me Gonigal? Mos kjo thirr na informacioni që kam unë. Cili është informacioni që keni ju? Që më duket se është thirr dje. Është thirr dhe nuk e kanë bajtë diskret, por që më duket se është thirr. Se s'ka dalë media asgjë. Po mirë, po media xherin ata që ju intereson. Po informacion tjetër, kështu që vetëm kaq keni? Në kushtetut, kryeministri dhe presidenti kur thirret nga prokuroria, normalisht pyetja duhet merret në institucionin ku ushtrojnë detyrat. Por besoni se do të përshkallëzohet ky hetim flas tek pjesa e kryeministrit Rama, se ai mund merret një herë në pyetje dhe përfundon kaq. Për mua të gjitha parat që janë dhënë me Gonigalin dhe nuk janë ajt sa kanë dalin shumë më shumë. Se ai ka dhe biznesmen të tjerë përveç Janit që ka dëshmuar në departamentin e drejtësisë nga Shqipëria, ka dhe të tjerë që janë takuar me Gonigal, nuk po them për kryetar komunash e bashkisë. Po pra, po këta enveristët që thua ti në SPAK e pas kanë thirrur kryeministin. Nuk e kanë thirrur këta, çështja me Gonigal nuk ka filluar me këta. Po mirë, është dënu hapur dosja në SPAK se e konfirmoi vetë Dumani. Është dënu zotëria. Se edhe mund mos hapej. Është dënu, ja kanë detyruar ta hapin. Është dënu. Kanë detyruar amerikanët thua. Është shërbimet. Ka një ndarje të qartë në Amerikë mes diplomacisë dhe shërbimeve. Nuk e kapa unë me Gonigal, as Shalidon Bendo, as Metro Mullaku. Vetë ata e kanë njekur dhe e kanë përgjuar që e zbardhën edhe parat në parking, ata e kanë filmuar. Patjetër, shërbime. Pra, po pra. Diplomacia s'ka qenë shumë, nuk është shumë e kënaqur me atë që ka ndodhur me Gonigal. As nuk është e kënaqur të kontrollojë 3 herë Biden nga të marrë turakun ke shtëpia. Dhe mendon që është janë kënaqur ata që bëjnë politikën? Jo. Shërbimet, institucionet lisbatuese nuk janë të kapura nga ekzekutivi siç janë duke ne. Kështu që nuk e ndoqim ne as shërbimet tona, nuk e di a më i gjashtë apo vet ata. Për ne, kishte marrë radhë, nuk kishte ardhur deri ke ju, ti u vinë të gjop për shërbimin tonë. Dhe për servilizmin e treguar nga gjithë zinxhiri komandues i Ramës, nga ministra ti, nga Damiani, Taulanti, kryetarët e bashkive. Nuk keni safetin tavolin, duke bërë gëzuar me Gonigal. Kryetari i Torpojës, e bani qytetarë neri, me gjithë ish oficerin e sigurimit tjetër. Pra, unë besoj në institucionet ligjës bësuse dhe ata që janë kolonat e shtetit në Amerikë. Por në politikë, keni parë sa romana e sa libra dalin, se çfarë paçavurësh bëjnë edhe politikanët amerikanë.